Në një prej mureve të ndërtesave në qendër të Prishtinës, përkatësisht te sheshi Zahir Pajaziti, është shfaqur një fotografi me portretin e aktivistit të ndjerë të vetëvendosjes Astrid Dehori. Kjo fotografi është vendosur nga Lëvizja Vetëvendosje. Që prej 5 nëntorit, regjimi ka refuzuar absolutisht që t'jap dhe t'krijoj drejtësi për Astridin, që t'jap përgjegjësi për të, dhe që popullit të Kosovës ti tregoj se çfarë ka ndodhur me Astridin në burgun e Prizrenit. Po ashtu në Prishtinë po vazhdon peticioni për mbledhjen e nënshkrimeve për rastin e Astrid Dehorit. Sipas tyre për 4 ditë janë mbledhur rreth 18,000 nënshkrime. Nënshkrime janë mbledhur deri 18,000 nënshkrime deri dje, edhe sot kemi vazhduar kreditën deri në 7. Aktivistët të shoqërisë civile po vazhdojnë me mbledhjen e nënshkrimeve në disa pika në Prishtinë. Sheshi Skënderbeu, sheshi Zahir Pajaziti, sheshi Nëna Teres, para pallatit të rinisë, përball rektoratit dhe te Lesna. Po ashtu nënshkrimet do të mbledhen edhe në Gjakov, te parku i qytetit, sheshi Nëna Teres dhe qashi të vogël. Në Podujev, sheshi qytetit dhe në Ferizaj në qendër tek posta dhe tek nënkalimi. Po mendojmë i hapë edhe të Bill Clintoni edhe të posta, të platoja postës, për ndryshe peticioni vazhdojnë edhe në Gjakov, në Podujeve dhe në Ferizajsat. Në këtë peticion po kërkon disa pika si në vjem, hetem të pavarur dhe transparent për rastin sa më parë, dorëheqjen e udhëhecve të Ministrisë së Drejtësisë dhe Ministrisë së Punëve të Brendshme, për mosgatishmërinë morale e ligjore për të kërkuar dhe dhënë përgjegjësi, fillimin e menjëhershëm të ndjekjes penale të përgjegjësve që dështuan të garantojnë sigurinë e jetës së Astridit në institucionet e shtetit dhe shkarkimin e zyrtarëve përgjegjës në tërë sinxhirin hierarkik për mos trajtimin dinjitës të Astridit në qendrën e paraburgimit dhe pas vdekjes së tij. Dhe po ashtu kryesia e kuvendit të Kosovës në bazë të nenit 38 paragrafin e të rregullorës së punës së kuvendit të thras mbledhjet e jashtëzakonshme për rastin e Astrid Dehorit. Astrid Dehori vdes në qendrën e paraburgimit në Prizren në ditën e 5 nëntorit. Raporti i autopsisë ka thënë se ai ka ndruar jetën nga asfiksia shkaktuar nga vetë ai.